Ju përshëndes sërish dhe jemi në pjesën e dytë të Top Talk kushtuar situatës ekonomike në vend. Në fakt e kemi quajtur ekonomia reale mes krizës së çmimeve dhe rritjes së pagave. Profesor Selami Xhepa më është bashkuar në studio. Përshëndetje profesor. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Faleminderit. Jo më kohë të quajtëm ekonomia reale mes krizës së çmimeve dhe rritjes së pagave. Kur flas për ekonomi reale, flas për ekonominë e familjeve shqiptare, të biznesit të vogël shqiptar. Pra ekonominë e qëndrueshme, ato që prekim çdo ditë. Kriza e çmimeve vazhdon, po duket sikur askush nuk po interesohet më të flasi për të. Unë që jam grua, për shkakun dhe shkoj të bëj blerjet, e ndjej nga dita në ditë që çmimet vazhdojnë të rritjen. E para, pse kjo heshtje? Dhe do t'ju lutesha të shmangim pak terminologjinë profesionale, ndaj edhe po nis kështu bisedën, të jemi sa më të kuptueshëm për publikun. Jo, e para, pse kjo heshtje? Pse po heshtet për vijimin e rritjes së çmimeve? Shiko, fenomeni rritjes çmimeve në Shqipëri ka dy vite që po diskutohet, duhet thënë fakt që nga kriza e pandemisë dhe pas përfundimit të krizës pandemisë, duhet thënë që ka një presion të vazhdueshëm për një rritje tepër të fortë të çmimeve, por kur fenomeni bëhet pjesë e shoqërisë për një periudhë të gjatë kohë, nuk është më gjë e re. Në fakt është një fenomen që vazhdon të jetojmë dhe ne jetojmë, familjet jetojnë përditë me të. Edhe aktualisht, pavarësisht që ju e thatë drejtë, në planin makroekonomik gjithmonë kemi qenë mirë, po problemi ka qenë që xhevat e qytetarëve s'ka qenë mirë. Ekonomia reale, ndaj quhet ashtu. Pavarësisht që thuhet që inflacioni ka rënë tani dhe ka tendenca që të bjerë, inflacioni muajt kaluar me gati 4.6%, ama kur hymë në detaje, pastaj shikojmë që në fakt zhvillimet në çmime vazhdojnë të mbeten shqetësuese, sepse ato që përbëjnë shpenzimin kryesor qytetarët, familje, ushqimet e përditshme, frutat, perimet, zarzavatet, patatet, mishi, peshku, bulmeti etj. Etj. Që ato që përbëjnë fakt peshën më të rëndësishme të shpenzimeve të familjes, vazhdojnë që të kenë nivele tepër të larta të çmimeve. Kështu që është vazhdon të jetë fenomen shqetësues. Arsye të qëndrueshme për këtë vijim të rritjes së çmimeve? Shiko, rritjet e kostove dhe në fakt duhet thënë që efekti këtë herë i inflacionit ka qenë paksa më i paqartë në raport me periudhat e tjera historike, flasim tani për historinë e ekonomisë në përgjithësi, sepse deri diku ka qenë më shumë faktor të qartë të kërkesës. Pra ka patur një rritje të ardhura, fjala vjen apo siç ndodhi në kohën e pandemisë, fenomen ekspansion monetar, etj. Etj. Fenomene pra kryesisht makroekonomike, ndërsa tani po vjen kryesisht nga mungesa e mallrave, pra nga ana e ofertës, mungojnë produkte në treg dhe në kushtet e një kërkese të lartë, sigurisht që kjo prodhon pasoja serioze. Dhe kjo u shkaktua, dihet tashmë që u shkaktua sidomos edhe nga ndërprerjet që ndodhen në tregtinë ndërkombëtare, në zinxhirin botror të prodhimit, pastaj u agravua me konfliktin në Ukrainë, sepse mos harrojmë që kemi të bëjmë pra me një çoroditje, do të përdorja këtë term, të tregut në përgjithësi dhe të prodhimit. Dhe kështu që segmentet më dha të industrive vazhdojnë që të kenë probleme serioze në procesin e prodhimit. Po të paktën me çfarë kemi diskutuar dhe parë në vendet të rreth e rrotull nesh, apo edhe në vendet e tjera në Europë, pas asaj rritjes fillestare të çmimeve, që duhet ta pranojmë ta themi, nuk ishte në nivelin e rritjes së çmimeve që u bë në Shqipëri, po. Rritjes së vërtetës. Pra kjo lloj rritje stopoi. Pra vazhdon në të njëjtat nivele, ndërsa këtu duket sikur është ndarë në faza dhe vazhdojnë dhe rriten. Tani, cilat janë, kur ne flasim për munges mallin në treg, ose produktesh, realisht kjo nuk ndihet. Flasim për zinxhirin në përgjithësi ushqimor, apo të produkteve në përgjithësi, po kur i referohemi inflacionit në Shqipëri dhe çmime në Shqipëri, është paksa situata më e pazakontë krahasuar dhe me vendet e rajonit për disa arsye. E para se në Shqipëri ne shpenzojmë një pjesë shumë të madhe të ardhurat tona në produktet bazike. Ndërkohë që në vendet e tjera të rajonit, për shembull, sigurimi ushqimor apo ushqimet e përditshme dhe jetesa e përditshme nuk përbën shqetësimin prioritar të familjeve. Kështu që kjo reflekton gjendjen më të dobët ekonomike dhe sociale që kemi ne në Shqipëri. Kjo është problemi i parë. Pra, në këto vende, pamundësia e familjeve për t'ia dalë mban në fund të muajit me përballimin e shpenzimeve të përditshme nuk ka të njëjtën situatë me Shqipërinë. Jo, diferenca është që ata nuk e kanë këtë problem pa ata binamin. Eksakt, patjetër. Ne duhet të mësohemi me gjithë këto, me të qenit në krizë, ne vazhdojmë të jemi të mësuar. Eksakt. Do të thonë, me sa duket, ne bëri një shoqëri që përjetimin e krizave kemi konsideruar si pjesë trupit ton dhe jo si një gjë të dëmshme për shëndetin e organizmit shoqërisë. Dhe kjo ndodh në gjithë këndvështrimet, jo vetëm në ekonomi, ndodh në demokraci, në politikë, kudo. Kështu që kjo tregon një farë kuptimi edhe shëndetin demokratik një shoqërie. Por për te kësaj,
Elementi dytë që do të evidentoja tek çmimet është që përsëri ndryshe nga rajoni në Shqipëri, konvergjenca e çmimeve me çmimet më të larta sot, që janë çmimet në vendet e Bashkimit Evropian, është pothuajse e plotë. Domethënë, çmimet në Shqipëri dhe në kategoritë veçanta të produkteve madje janë dhe më të larta se në vendet e Bashkimit Evropian, gjë që nuk ndodh në vendet e rajonit. Kështu që nga kjo pikpamje, pra këto dy veçori, e para niveli më i lartë i çmimeve në Shqipëri krahasuar me vendet e rajonit, e para, dhe e dyta, fakti që gjendja sociale në Shqipëri është më e rënduar se sa në vendet e rajonit, sigurisht që e bën Shqipërinë një rast më të veçantë nga kjo. Profesor, a kemi ne një mungesë rregullatori inteligjent, nuk e di shpika këtë termin tani, po besoj që është më i kuptueshëm, ç'do të thotë? Se kur ne flasim për rritje të çmimeve, nuk flasim për rritje të çmimeve thjesht çfarë importohet. Ne flasim për rritje të çmimeve edhe të prodhimit vendas, të cilët mund të kenë sa kosto shtesë, po duket sikur tendenca është për të barazuar çmimin me atë çfarë vjen nga jashtë. Apo gabohet këtu dhe a mungon ky rregullatori inteligjent që një po marr gjë më të thjeshtë, një fermer ta mbaj çmimin me një fitim normal dhe mos synoj më tepër, duke u bërë konkurues në treg dhe duke nxitur në një farë mënyre uljen e çmimit edhe të tjerëve dhe përfitimin tek vetja. E drejtë, shiko, edhe në Shqipëri, mënyra e formimit të çmimeve pa diskutim që ka patur një problem serios dhe për shkak të rritjeve të përgjithshme të kostove në ekonomi. Mos harrojmë që sidomos kur flasim për fermerët, rritja e kostove në sektorin e bujqësisë është realisht shqetësuese. Mos harrojmë plerat kimike, ka patur deri dhe në mungesë të plerave kimike për shkak se Ukraina është një ndërprodhues i rëndësishëm, lëndët e para janë kryesisht me origjinë nga Rusia e kështu me radhë. Jo vetëm ato, plerat kimike që janë bazike sa i takon rendimentit dhe produktivitetit punës bujqësie. Farat, të gjithë kostot e prodhimit, karburanti, që fatkeqësisht në Shqipëri vazhdon që të jetë një problem serios me subvencionet, pra të gjithë elementet e formimit kostove në bujqësi kanë pësuar një rritje dramatike. Dhe nga kjo pikpamje, presioni për të rritur çmimet edhe në prodhimin e brendshëm janë shqetësime serioze dhe nuk ka alternativë tjetër, përveç se në analizë fundit gjithçka do t'i kaloj të konsumatorit. Profesor, dua të prek një element tjetër që është interesant edhe më herët kur jemi pasur procese zgjedhore e kemi diskutuar bashkë në studio, dua ta prek edhe këtë herë. Deri përpara 14 maj, kursi i këmbimit, pra niveli i euros ishte katastrofik, pra leku shqiptar ishte në gjendje të shkëlqyer, mund të themi. Kjo ka të mirat, po, edhe të këqijat. Po, në fakt, natyrisht, medalja ka gjithmonë dy anë. Pas 14 maj, duket sikur situata ka nisur të ndryshojë. Nuk po flasim për një rikuperim të plotë euros, por diçka ka nisur të lëvizi. Dhe bashkangjitur kësaj, nëse përpara 14 majit ne patëm një ulje të moderuar të çmimeve të karburanteve, që nuk na bëjnë më përshtypje tani se sa kanë vajtur, dhe aktualisht po të pyesësh dikon, nuk e di më se sa është çmimi i karburantit, po ama këto ditë është rritur prapë karburanti. E vërtetë, është pavarësisht në tregun. Pavarësisht në tregun ndërkombëtar kemi patur një rënje të ndjeshme në fakt, edhe arsyeja themelore lidhet me faktin që kemi një pothuajse recesion në Europë, Gjermania është pothuajse në recesion ekonomik, pra një dobësim të ndjeshëm të ekonomive, gjë që çon pastaj në çmime më të ulta. Ndërsa në Shqipëri Gjermania ta theksojmë se në makro njerëzit nuk vuajnë për bukë në Gjermani. Është në makro recesion. Nuk bëhet fjalë për bukë, sepse kur flasim për Gjermaninë, ne jemi mirë në makro, keq në mikro. Ata janë shumë mirë në mikro, kanë probleme në makro, po janë probleme të menaxhueshme. Jo, atë që doja shpjegoj është arsyeja e rënjes së çmimeve të naftës. Pra ka një dobësim të kërkesës për naftë dhe për pasojë çmimi ka rënë, por kjo nuk vjetren në Shqipëri. Shqipëria vazhdon përsëri të konsiderohet. Shqipëria vazhdon të jetë vendi me nivelin më të lartë të çmimeve, vlerësohet në 10-15 vendet me nivelet më të lartë çmimit të karburantit dhe e kemi diskutuar vazhdimisht të që një nga shkaqet kryesore është barra fiskale eksesive e tepruar që ne kemi mbi çmimin e karburantit. Profesor, po atë, pra gati 60% e çmimit është. Po. Çështja është pjesa tjetër. Po, se nuk ulet pastaj kur ulet çmimi. Kjo është. Kjo është çmimet kanë një lidhsi thoshte Keynesi, çmimet dhe pagat, që pasi rriten një herë e kanë siklet të ulen përsëri poshtë, edhe paga të njëjtin karakteristika, pasi e rrit një herë është vështirë të ulesh përsëri pagën. Pra janë sticky, janë të qëndrueshme dhe nuk shkojnë me shumë vështirësi, shkojnë poshtë ose duhet një periudhë shumë gjatë kohë. Me qenë se erdhëm tek pagat, ne kemi tashmë të miratuar ligjin për rritjen e pagave deputetëve, ministrave këto, por kjo është një përqindje shumë të vogël në ato çfarë do konsumohet nga buxheti i shtetit dhe nga taksat tona. Pjesa tjetër, administratës ka një rritje të vogël, rreth 7%, fillon nga 7%, mos jam gabuar, ka disa kategori që e kanë edhe më lartë se si janë mjekët apo infermierët. Po, e vërtet.
Në rast se do të pyesja një politikan, siç kisha Ervin Saljani pak më herët, sa pagat që nuk janë rritur në kaq vite, nuk përmbushin as indeksimin e pagave me këtë rritje që po bëhet. Po problemi im nuk është ky, problemi është në mënyrën e perceptimit, a mos do të na çojë kjo në një val tjetër të rritjes së çmimeve? Se perceptimi është pagat, u rritën, pra propaganda është shumë e madhe. Eksakt, shikoj, ne në ekonomi menaxhojmë pritshmëritë, expectations, dhe pritshmëritë që formon tregu bazohen tek perceptimi. Perceptimi ushqen nga informacioni. Dhe ajo që është ushqyer gjatë kësaj kohe në publik është për një rritje tepër të fortë të pagave. Dhe madje ajo që ka ngel në mendje është dyfishimi i pagave të nënpunësve tepër të larta. Pra njerëzit po ndjehen të pasur pa i patur paratë. Dhe në fakt, eksakt, dhe në fakt agentët e tregut, pra bizneset, shitësit e përditshëm, ata që shesin në treg, ata kanë krijuar perceptimin që kemi të bëjmë me një rritje të fortë të pagave dhe është një sjellje normale në çdo ekonomi tregu që sa herë flitet për rritje pagash, menjëherë kjo automatikisht përkthehet në rritje çmimesh, sepse një pjesë e kësaj duan që ta kapin. Normalisht presupozohet që rrit kërkesën, ka një lidhje të caktuar ekonomike, por edhe në mënyrë spekulative kjo prodhon presion e inflacioni. Kështu që detyrimisht unë mendoj që presionet e inflacionit pra të vinë përsëri këto çmimet. Pavarësisht që Banka Qendrore beson që e ka vënë nën kontroll pak a shumë, por unë besoj që presionet e inflacionit në Shqipëri do të vazhdojnë të jetë forta edhe për këtë arsye. Dhe në qoftë se kjo do të materializohet, finalizohet dhe me gjasa do të jetë e tillë, atëherë efekti i rritjes pagave do të jetë jashtëzakonisht modest ose duhet të them i papërfillshëm. Për të mos thënë që për kategoritë e tjera të popullatës që jeton me të ardhurat pa indeksueshme, pra që nuk ju është rritur paga, ata do të vuajnë akoma më shumë sepse do të vazhdojnë që vlera e parasë tyre, e pagave tyre të grryhet dhe më shumë. Dakor. Nga kjo pikpamje pra kemi thellim të hendekut pa barazive në shoqëri. Ne kur flasim për rritjet e pagave, se edhe këtë duhet ta sqarojmë. Janë rreth 136.000, po 138.000, po rreth 10% të punësuarve. 10% të punësuarve që përbëjnë administratën publike. Eksakt. Atyre u rritet diçka paga. Pjesa tjetër, pra sektori privat nuk e ka këtë rritje të pagës, pavarësisht thirrjeve të kryeministrit që bizneset duhet të reagojnë. Pra, pikrish... dhe këtu bëhet sërish një diferencim jo i drejtë, në mënyrë të drejtë apo jo. Eksakt, kjo është arsyeja pra që kur diskutohet për një reformë, sepse kjo nuk është një rritje pagash. Kjo që ka ndodhur në Shqipëri është një reformë pagë. Prekja e pagës së presidentit të Republikës, që është në kryet piramidës së sistemit pagave, në hierarkinë e pagave, nënkupton ndryshimin e gjithë koeficientëve edhe për gjithë pjesën tjetër të administratës që vjen poshtë. Dhe kjo është një reformë. Dyfishimi i pagës në nivele tepër të larta automatikisht prodhon një efekt zinxhir në gjithë sistemin e piramidës. Dhe kosto e saj nuk është e vogël, është rreth 400 milion euro, 400 milion euro shtesë në paga dhe sigurime shoqërore për administratën në tërësi është 50% më shumë se sa shpenzojmë aktualisht. Qose ne shpenzojmë 800 milion euro, tani do shpenzojmë 1.2 miliard euro në mënyrë permanente. Kështu që problemi i parë është nga do të vinë këto mjete financiare. Ky është problemi i parë dhe i dyta pastaj vjen moraliteti nëse rritja e pagave që kompenso ka vetëm 10% popullatës, po 90% e popullatës tjetër e punësuar dhe për më tepër kryesisht ata që punojnë në sektor që kanë paga realisht të ulta. Industria, shërbimet, bujësia, etj. Që përbëjnë gati 60% punësimin në Shqipëri, raportojnë paga që janë realisht të ulta. Atëherë, cili do të jetë impakti i këtij inflacioni mbi këtë kategori të caktuar, këtë kategori sociale dhe çfarë modeli ne duhet të adoptojmë si politikë? Sepse ajo nuk bëhet me thirrje, qoftë edhe kur thret kryeministri, kjo nuk do të thotë që ndikon detyrimisht dhe detyron tjetrin të punë. Instrumenta detyrimi nuk ka apo jo? Jo, ka instrumenta të incentivave të politikave ekonomike. Si për shembull? Ligjet. Nëpërmjet ligjeve ne mund të diktojmë që torta e ekonomisë e ardhurë kombëtare të ndahet në mënyrë të ndeshme midis punës dhe kapitalit. Janë ligjet e taksimit, për shembull, që janë instrument kryesor. E dyta janë kushtet publike, në që ne vendosim përmes financave publike që të diktojmë dhe të imponojmë kritere tek përfituesit e fondeve publike, pra tek ata që fitojnë tendera publike të tjerë, që kriteret, një nga kriteret e gjykimit mund të jetë, fjala vjen, mënyra si trajtojnë punëtorët, kushtet e punës, paga, niveli i pagës mesatare në kompani. Okay. Pra këto janë kushtet që ne mund t'ia diktojmë. Sigurisht nuk e ndalon apo sepse është ekonomi e tregut lirë, ama ti imponon kushte të tilla që ata që duan të marrin pjesë në gara publike,
Ne diktojmë kushtet dhe kjo vendos presion pozitiv. Pra kjo është mënyra se si ligji dhe praktika e qeverisjes dikton në ndryshimet e rëndësishme strukturore. Profesor, me qënë se jemi në nisje të sezonit turistik, me qënë se kemi patur rritje të pak të në vitin e fundi, se nuk po zëmë vitin e pandemis, ose dy vitet e pandemis, por pritshmëri të pak të në për këtë sezon veror janë shumë pozitive. Një kuriozitet, bujqësia, turizmi dhe agroturizmi mbahen si sektorët edhe ndërtimi, nuk mund të harojmë, sektorët që ndikojnë në lokomotivat e rritjes, po. Ekonomike të vëndit. Një sektor i vetëm si që është turizmi, si reflekton në rritjen e ekonomisë reale, erdha prapë të qytetëria e njerëzve. Pra, kur ne themi turizmi po ecën shumë mirë, kjo shërben për rritjen ekonomike. Në makro, kjo është e vlefshme. Po në mikro, jo, duke sigur është e kufizuar vetëm për një pjesë njerëzve, atyre që kanë këto biznes. Në fakt, në makro është vetëm gjysma e vlerësimit, sepse ne shofim vetëm çfarë na vinë, edhe këtë raportojmë, nuk raportojmë çfarë na ikin, sepse një pjesë e madhe e shqiptarve bëjnë pushimet jashtë, edhe turistët shqiptarë janë më të kushtushëm se turistët e huaj, pra turistët e huaj shpenzojnë shumë pak se sa turistët shqiptarë. Me çmimet që kanë ardhur këtu, në një farë mënyre fiton turizmi, por ama ku flasim për sektorin e turizmit, për hyrjen e turizmit, mos harrojmë që një pjesë e rëndësishme e ekonomive familjare e ka të ndërtuar biznesin dhe jetesën me këto të ardhura, sidomos gjithë pjesa e bregut Shqipërisë, por dhe në veri, sepse ka filluar dhe turizmi malor, pra këto gjithë B&B apo këto shtëpi që jepen me qera e tjerë, përbëj një burim të rëndësishëm. Unë di për shkak që në zonat e bregdetit, pothuajse gjatë verës, familjet edhe ata që merren me këtë lloj biznesi, gjatë verës krijojnë aq të ardhurat sa që mbahen pastaj pothuajse gjatë gjithë vitit, sepse qytetet thahen, ne e dimë të gjithë, edhe qytetet e mëdha, pra si Vlora apo qytetet realisht të rëndësishme, po të shikosh për te sezonit të kulmit turistik, janë qytete të thara dhe nga kjo pikpamje xhiroja e biznesit, ekonomia, qarkullimi ekonomik është jashtëzakonisht i dobët. Kështu që Perudha e Verës ndikon në mënyrë të rëndësishme, serioze, në rregullimin e të ardhurave për këtë pjesë të ekonomisë, të familjeve shqiptare që të përballojnë jetesën për një periudhë më të gjatë kohe. Kështu që ka rëndësi shumë të fortë mikroekonomike në fakt. Faleminderit profesor. Ishte kënaqësi që ishte në studio. Faleminderit edhe për këtë bisedë. Faleminderit isha me profesor Selami Xhepën dhe kjo është Top Toku për sot. Ne bashkë do takohemi nesër. Mirupafshim.